do po vjedhin, i pashke ndima që që bënin, duke me makina për i qonin në prashu. Ta shina nga kanë lëndë, shkojmë shpitime atyri nga të kërmavën time, s'ka që du t'jetojnë shpitime. Së mund shkoj, gënjen, du t'japin bonus, na i blogarin bankare, një, si thonë njërë nuk thonë njërë. Vetëm zvarrisin, vetëm gënjen, mos organizim. I papar, i papar. Unë kam nuse djalit e kam 7 zanë, mujnë në 9, do më lini, du t'pak në mblidhëm shpitime, se o t'u kam 4 hyri ka i palat. Dhe do atë kam madhe nuse djali, kam me hipertension, më bërë në eklamsi. Cili palat bëhet djali? Palati 1887, Fatbel. Erdi një ekspert grek, tha, është i pabanushëm, vunë kryq, atë kryqin e verdh, dhe shirit, vunë. Të shi u kërkoj, du të shkoj të një zjedje, të më hapi okejn, të futën palat. Kjo është problemi kërësor, prandaj unë jam këtu në këtë konferencë shtypi. Jemi në lagjen 18, një zonë gogja e dëmtuar nga tërmeti, si shumica lagjeve të qytetit të Durrësit. Dhe sikur se e shikoni, qytetarët janë të agjituar, qytetarët janë të acaruar, dhe shkaku kryesor i këti acarimi ka të bëj me faktin për mënyrën se si po adresonë qeveria krizën. Në fakt kanë kaluar më shumë se dy javë dhe i vetmi vendim konkret i Edi Ramës ka qenë porosia që i dha Këshillit Bashkiak të Durrësit që të emroj njeriu në Evangjush Dakos në kryet bashkisë. Kjo tregon që agenda qytetarëve nuk përputhet me agendën e qeverisë. Qytetarët duan siguri për banesat e tyre, dhe qeveria vrapon për të fshehur provat. Çfarë shohim? Kudo zotin Rama dhe qeveritar që lëvizin lart e poshtë për të përcjellë mesazhin sikur qeveria mundohet të ngjendet pranë të gjithëve, po në fakt qeveria nuk i ngjendet pranë as kërkujt. Teksa qytetarët duan të shohin kush është plani i rindërtimit që jep zgjidhje hallet të tyre, në vend që të shohin planin e rindërtimit, shohin Edi Ramën që bën foto me futbollistët juventin. Qytetarët duhet të shohin qeverinë që të vendosë gishtin, kush janë përgjegjësit e masakrës qeveritare. Dhe shohin qeverinë që vrapon për të marrë vendime për të prishur, për të fshehur gjurmët. Këtu jemi në lagjen 18, po dhe në lagjen 4, dhe në lagjen 5, dhe në lagjen 6. Ka një panik shumë të madh. Në ato banesa që konsiderohen zona të mira, qytetarët janë në panik, sepse thonë që KÇK-ja qeveritare po përgatitet që t'ia prishë banesat atyre dhe t'i strahojnë periferitë qytetit. Zoti Rama duhet t'i japë një përgjigje. Duhet t'i japë një përgjigje këtij shqetësimi. Kudo ka mungesë organizimi. Kudo ka anarshi dhe shkaku kryesor ka, sikurse e dini ju gazetarë dhe gjithë qyteti Durrësit, që për vite e vite këtu i investua për të pasur një administratë që nuk i shërben qytetarëve, po i shërben interesave të grupeve kriminale. Sot jemi në situatën që qytetari dursak që nuk ka mik, ose flën banesën e tij të rënuar, ose flën makinë. Opozita i ka bërë propozimet e saj, si për t'i dhënë zgjidhje hallit qytetarëve, ashtu dhe për t'i dhënë zgjidhje komunitetit. Plani për rimëkëmbjen me 3 pika i zotit Basha për qytetarët, sikurse edhe plani me 5 pika që rimëkëmb biznesin. Qeveria nga njëra anë thotë se i vlerëson propozimet e opozitës, nga ana tjetër nuk vepron. Unë jam këtu sepse sikurse ishte zonja, qytetarët janë shumë të agjituar. Kanë dy javë që i tallin me copa letre dhe vërteta është kjo, po nuk patë mik ose flën makinë ose flën në banesën e pasigurt. Kjo që po bën Edi Rama duke marrë vendime për të prishur sa më shpejt, në vetvete përbën një krim që duhet proceduar. Edhe vendimi i Partisë Demokratike për mos të marrë pjesë në zgjedhje lokale kishte të bënte pikërisht me këtë shkak, që për vite këtu një qeveri e lidhur me krimin, investoi dhe i shërbeu interesave të grupeve kriminale, prandaj kemi një situatë sot që kemi çorganizim total. Nuk mund të them që administrata lokale nuk do të punojë, po e vërteta është që administrata lokale nuk di të punojë.